Më pëlqej kështu siç jam dhe kaq e mirë sa jam unë. Dhe me që se jeni 4600 veta atje, shkruajini Jonës. Kush është kandidat? Po, lojtar, jo 4600. A më ti bole, pusho, si s'u më le një herë me thonë Jo, të gjithë thuj, shpreh më mirë shumë, dy burr, thuj që t'jetë i gjatë, shu të ketë karin e madh ose t'jetë i shkurt me kartë madh. Thuj më mirë, kërkoj pra pidhrop që ta marr. Kush ka ndonjë që më pëlqen, të më tregoj, a më do, apo s'më pëlqen, apo s'më do, Ka nuk ka një që problem. më para, ma para. Prapë se Ma prapë unë para morën djalin time që është 50-60 vjeçë se sa ty. Mos dëgjoni këtë negativin se ky është trap. Do me mlon beqare. Për ju të tjerët, sot jam e divorcuar. Dua një burr, ju lutem. Ju lutem të gjeni një burr, zemrat e mia. Më shkruani në DM. A do po shkojmë punim apo jo? Për zemrën. Ha tashi, thuju pra këtyre këtë që thash unë. Edhe pastaj filloj me lojrat. Më plasi kaj, mu më kërku burr për ty se që shiva rëp. Igor, Shiva trap. rrapë. Se e kërkoj vetë, unë plasi për ty. Ignorant. Ngela për ty. Po, po, amigo, amigo, unë aero. Hajde duke se ky është negativ, nuk do me mbo mu nder. I thot, ju thot atyre mos i gjuni Jonës gifte. O e kare, i ka dola fare, a do po shkojmë punim apo jo? Dil plasi, kam programin tim, unë të kërkoj burr, ti e ke terezi. Ti ngele rrugëve. Qifsha rrisi rëp qime, hajt. Dil pra. Ja qifsha rëp në pjellë jeni 700 vet, ju vdek familja, që jeni, o zot, ju vdek shi fëmijët e veqi po s'erdhët nga unë. Ju qifsha motra gjithë po netët atje. Ja u qifsha. Igor, negativ drejtin. Mos koni. Rëp t'ja qifsha, në pjellë që rrinë ne. Qifsha rëp kur. Ta vet live kishe 70, fare, 50. Kur ta qova? Qifsha rëp në pjellë, rrisi rëp qime. Në zgju njëri qifsha rëp. Pjellë motrë femen. Hi. Nice girl, so beautiful. Ta hëng shat rrupin o zot sa e mirë që e nga. Pjellë rëp she femen në burë rëp qime. Ja qifsha rëp, rrisi pjellë motrë. O çdo, jo e femra Shqipëri, ju qifsha rëp, o e kurva. Ju që hyni në TikTok në live jeni kurva. U qifsha rëp gjithave. Rëp t'ja u qifsha. Gjithë kurva jenë, ju qif motrë jeni. U shkër dhe e fsha rëp. Hi. Hi Nutella, how are you? Good? You are so beautiful, I like you. Where are you from? You have Instagram for me? Angsha Pili for you. You are so beautiful. Where are you from? Thank you. Where are you from? Brazil. Hey, please, do you have Instagram for me? I like girl Brazil. Hi. Yes, I like girl Brazil. How are you? Yes. You want? I am excited. Hello. You want? Party? Party, no. I wake up early. It's 11 o'clock now. It's not Oh, yeah. Thanks. Okay, you follow on Instagram. After going to this side. O që ja plasi shpirtin, apo ti kanceri. Ta hëngsha birin e bës. A pesa i gjatë isha unë para asajt? Aj. Hëngsha bëthën aty. E, a pesa i gjatë isha para asajt? Oh! No, I'm not doing it. I need 1 euro, brother. Do you have 1 euro for me? No. 1 euro? Man, I'm sorry. I am from TikTok. I joking. I am from famous in TikTok Albania. Say hello. Yes. Where are you from? You have 6,000 people. California. Say hello, Albania. California. You have 6,000 people. Do you like Albania? We've never been, but I don't dislike People it. from Albania, do you know? A couple. They're nice. Okay, do you say in Albania hello in language Albania? Say yo hakarin. Yo Hakari? Yes, in Albania. Say yo hakarin. Yo Hakari. Thank you very I hope much. I hope that was nice. And you Yes, didn't it's nice. It's in stop Albania. Okay, good night. Yes, it's very nice. Good night. Hajtë të qim sharë të dyve. Njoni më shumë tu si ti tonë këshka bëllë, po s'ka bëllë të njëra, që më derë dhe gori, tonë këshka birën e bëllë. Ah, kjo që u tallja korin me para menim. Kurse kam që tokë teme, shtu t'ja shirëp, ti mos i ledhës njerëz me kalu mo. Ti shirëp, kush e di kisha pas pushtetën që kisha mujt me boj, kisha shkel njerëzimin me kam. Ja kisha shi motrën, bjell. Trama i bjell. Hi, you have good dogin. Qisha rëp ty dhe dogin. Qifsha racën. S'pa vja si pjell më rëpo. E, po gjuni në i giftë për vari kajnë, ti kam një 50 euro, o karë, se të më zjerë për jashtë. S'kam as lek për qiran. Na qitë nonën na lata për hotele. Gjuni në i gjo. Qa pjellë që kjo? You are so beautiful. You listen me? A hangë qa pjellë me që kufje. Ti hangë qa ta bëth. E, qa ke ti? Shpirti im. Po shoferi i kamionit kisha rënë burgë? Qia mod në Gresa. Free Gresa. Ha inshallah del kar se kam të bërë për elegant në burg. S'ke me lënë kuj pa i shërbi më në burg. Ka të janë kështë lek që i kim mbledh. Oh brother, do you have 1 euro? You have weed? Huh? You have weed? Weed? What is this? 1 euro, you have 1 euro. Mi sheke ma kesë unë. Mine are too. Her too. Qa tha kori? A ke birë? A ke bar, a? Ik më rrot kari, thi. A duke më gjatë i barisi, una. A në i gjatë tjetër vllaj me pi? Shpejt zoti vllaj, faleminderit për bakshishit. Respekte. Qa ke? A të kalu kamionat? S'ta e kari fare, t'ja bllokojmë që të veshë, t'i thënë lejshtu karriget. Po ti vjen dikur t'i paguaj unë. Sa që është për të shtëpisë ma shpërtheve karin. Ha marrë Jona, pse s'hynë edhe mu qifsha me botën ime, a kishte ngel me 200 vet. Jemi të zyshen. Po ja ti krypi si lek, se kanë të lypi lek që të. Oh brother, you have 1 euro? Sorry, no. No, atë isha rrasën. You have 1 euro? No, ha? Edhe ti rëpshim, rëpshimi i parë, rëpshimi i dytë. Mos du me vëj jesë shtu soni pështy ja ushqim motrat. Ja ushqim. Oh brother, I need just 1 euro, please. You like boy or girl? I like boy. You like me? Si sherëm. Si e ka këthy kurjes. Ah, që i kam borë. It's cold. Yes. Yes, very cold. Si sherëm. Pangsha pensionin. Pjetë rope. Qa pjellë që të kalu një tre pjellë që ne, ua. Që kem për parti, o bisha. Qia modra. Shivi që ta. Shivi qunu. Kabi. Qa pjellë është shumë. Jemi të hatin, nik mërë për me qi hatin e leshi. Se di dham fam hatit. Qa super e pjellë është ishin. E, se u shiva motra pjellë, shkërdheva ro, pila. So trem që jo, e. O qysha motra më pjellë. Shivi që që rëpshima, shivi sa shumë të më janë. Indian curry. Dhe tesh ma myll kjo, por vari curry. Ka të gjë? Ah. S'ke ka me fut. Ishe me këta rëpshima mërë, por ishe që ishe me të pjellë ropsha, por. Atë mungova, shumë keni mungu, mo. Vari curry, ma shumë s'ka, mo. Ora plak pa kanë, kanë fuqit ashtu s'kalojnë njerëz të re. Në të kalu këtë ka krahu tjetër. Ua qa pjellë që e më streqe. Oh my God, nice body. Ua qa bëllë rëpqimja. Maremja u fut pa prezervativ mrena. U me pas pjellë rëp. Pjesën të kalu sa rëpqima. Edhe kështu ma, me po më pjellë më. E fiks. Tërë që u qiva moda pjesë u shkërdheva rëp. Kopila. Sot rëmë të më rëpqime kanë pi birë, s'di gjo, varigori. Ma shumë u trem se i rëpqimi, se e femna. A janë topër, po. Milicia! E, KKK, kikiki, hajde arrestoni, kapnia. Ose shlëni, hajde si iku. Shi që i vjellën qëta, i vjellën që të krevat qëta. Kavari kasa. Hi. Hello. Party tonight, baby. O kësha byllën o zët. Po i kudër, i kërë rëpqim Kosovës, ta qiva rracën. Brother, you have 1 euro? I need 1 euro. 1 euro, 1 euro. You have nice girlfriend. It's so beautiful. I like. Good. Yeah, good body. Stay for me one night. Yes, good. Pjedhë rëpqi. Je për një eshi, mos ta shaj dashnorin, rëpqim. Shef ty që është sa për nam, që ke kanë vetëm për aksion. Pjellë sa më thot më kështu që ky se e mo s'ka mo. Hi guys, welcome back to my channel, and today we are here with the one and only, one of the best legendary skins. We don't know, guys. So, Oh, sa ke pjesën e mirë. Shumë mirë di me drejt zemër, shumë mirë di me drejt. Baba regat. Lojën e fillon, e pjesën rrotullon. Për ti thot. Pse për ditë kosikare? Shifsha rob se janë Arabë në Arabi, që bëjnë me shamia. From India? Yeah, like India? I shifsha rob në shtëpia. Edhe rëpshime zez, shifsha rrasë. Na mytë me që duan, na kapi kryet. A di kemi bëjmë stërvitje sonte? Po kalojmë me njerëz të shumë, por shumë pak. Mi të asyshe, pa ik pse pe ashi rracën. S'pe ja fama sa i pushte. Sa kalu. Rrini mia. Isha shishe të parë një herë. Hola. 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 Colombia? Colombia. Mexico. Nice. Sorry, I Ua, su shiva modat, u shkërë dhe varë, pjidha ropsha. E rrasë keqe. A, si ishe rëpjë. Rëpsim, gejush i vogël. You're so beautiful. Qifsha rëp mbjell, me gjithë kufje, qifsha rracën. Yët qifë gelbaz. Sa i gjatë që nga rëpsimi ashtu është. S'lejohet me fol anglisht lavët pjesë unë i kisha dishin në rrugë, në anglisht. Quería hacer una foto. Hola. Qué guapa. Si shka ka byth. Ike migra. Atë si shko shi byth migra. Se në spanjol se do. Bon appetit. Sha byll në zë. Sha byll dhe paske. Se ti sha mytin karta, unë sha pjellin në zë. Alo, milicia, KKK, kikiki. Për ja që kështë është spanjol, se kjo rëpsim se do. Brother, oh brother, you have 1 euro? No. What is this, your girlfriend? Is cry for me? I'm happy. I like one night stand. Isha rëp në bjell. Me gjithë gishtin ta të qifsha rëp. Ha me mund kisha bo moshkull, ta kisha qi familjen. Ju si për e gjosë të juve femën ju bi, ju shi rëp, pos... Ari kajt është i për pak gjosë më ju bi. Ashtu si e majtën lavin këtë, i shojta këtë, thosh i një rëpshima, po letë të ajo. Te Jona nga 700 veta, 100 vet kanë met. Ta ka speshit kinez të rëpshim, ta lëri për krash. Oh, brother. Oh. Oh. Pjedh rëpsh. Qifsha mo. Qifsha rëp. Pjedh mo. Qifsha raca. O, fal. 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 Fal sa rrova rëp së dhë llapin, fal. Fal në dhe modhe. Fal kërkoj falje rëp. Nga thellësia e shpirtit dhe zemrës. Kërkoj falje. E din qokun. Tha se thot Athina, mër. Për sa të ardhë njoni, që li... Po kështë të pi bërë, mër, si ja shiva motrën. Kështë të pi bërë, si ja shiva familjen. Oh, brother, please, I ask, do you have 1 euro? No. I like you, brother. You are gay? I like you. You like me? Come, baby. You and me. Oh, sa kam tallë karë. Si ka pa? Për të ardhë një tre veta. Kanë të ardhë një tre finalistë. amigo. Amigo. No, a qisha e rëpë mbjell. Qisha rrasa, në rrasë pëqimash. Qisha motrat. Sa e gjatë ishte një në 3 metra, o kar. Që shisha e tjera, shi sa e gjatë. Qa pjelli. Që vi që nga spanjoll që ju e pësim sa të kalu. Kështu, kolumbian që arë, pjellë rëpsh. Pas kjo arë, pa shero, ta kisha ditë, kisha punë e gjë me ëndër. Pa shero të në ke marrë burgun, a për pres pa vajsin. Më pre më pes, pa shero. O amigo, o amigo, pizza, për mua, si? Okay, love your sister. O amigo, o qif sharëpt. Qif sharras me që pizza, kë prac, pjedhrëpsh. A dalje se se për të ishun, i kam marrë parasysh. Po plak sa të kaluar si njeri gjitho. Si ja, motrën bje. I shima rë brek, me i porta brek. Ja kam shkërdhy rë. Ju shifsha motrën dio se jeni femra që hyni në live në TikTok. Kush femën hyn në live në TikTok është kur. Që hyn kështu në live. Si bëjnë rëpsimat. London, thank you London, si dukem sot goca. Si më rri, si më rri kjo me, kjo outfit im sot goca. Dukem bukur sot goca. Love you goca. London, u qif shok që dashnore paske. Thank you London, hajde London, her dysh, her tresh. Ju qif motra. Do t'i tremi shtentorja 5-6, po rri mërë ti aty. Bllokoj rrugën me specialistit vin nga cepi jem. Bllokoj aty. Oh, qa pordhë në tip spirre. Vitin të ardhë. Rrini mirë, po që na keni qa byllën. U shkërdheva rë. Dhe, që u qiva motrën pjellë, u shkërdheva rë. Kopila. Se na keni qa byllën. Së të me kua, se i keni lagë. Hi, brother, good. O, qa kam porë më me motrën. Qa erë, qia rë. So tremen kurva dhe rëp qimit, ishin larg. Ka ndesh me bë më të parat. S'pa kalojnë më burr shumë, po ky qiva rëp, do të me gjithë njërën sa është shopur. E friksume. Po, qa ere, ka kry punë, thot. E, kara, mos ta qaj karë, rëp qim. Po të qi rrath, me gjithë punë. Karë. No, sa më gjithë të madhë. E kam mbyll lokalin që ky apo ata më vetëm për ne. Qia rëb pjell. Ose meja, o ina, o ina i koksian, o qifsha rëb. A je qire qik në ngrim ato shtëpia vetë bari. Ta hëngsha pjellin, ta hëngsha pjellin se del. Vetëm del në videoklip që shtu del rëpqimja. Ina, se meja, kuksi, që më del në videoklip që shtu. Ja ba byllë që shtu. Që shtu. Që shtu tanë ditën që Që shtu i bje byllëve. Del të bë këngë që shtu me noise me ato beat body, ku di gjë, po pja bë byllë që shtu. Po, o qifsha rëp në pjell. Po s'ka lënë kush pa qi në Angli, o i rëp qime. Në Ford Focus, na për Golfa 4, na për Golfa 6, në Toyota Yaris, në Fiat Cinquecento, në Skoda, në Sahat, këto makinat më varigare, u qifsha rëp, u qifsha familjen, u qifsha moda, kush fem në hym TikTok në live, se rrim TikTok është kur. Po, që atë punë e bëni jo? Shta e vjen e i pjell morë, por si ka mundësia, si ka më robi s'po kalo, ka. Me pak se telefon timit e Kosovarët. Me hap më por, që të rritë pokëra. Shive motrën pja. Alo? Alo, po, milicia, po. Hajde qyre që tu është një, a i Shqipnisë dhe për shetë dërë, po. Hajde arreston një shpejt se po ik. Po është ja dhon një tjetrit i shit drog, po është i Shqipënisë e një fund. E ka një kostum të zi, edhe po është e drog. Hajde arrestonja, milicia, po, e mda po. Hajde më arrestonja që tjetrin që tu ca është një i Shqipënisë, edhe ky po është hajn, vjedh nga për shtëpia, e një fund. Ruju, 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 kapnja, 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 arrestonja, po, hajde sa tu ik, tu ik, tu ik. Arrestonja bre, ka, ki, kojnë, bëth ma kanë shti, po, hajde, hajde, o sa mirë kojnë po mi mbirë. Hajde bre, kapnja, arrestonja, ka, ki, kojnë, bëth sa mirë është ma shti, po, hajde. Ma. Sa na vjen i pjellë që mi, mo këtë që një ka lokën, na qanë karin, rëp. Bashkë na rrytën karin. Na rrytën bashkë majnë e karin. Na mërzitën që tash. Ta hongë shapidhe. Oh, ta hongë shapidhin, shapidha, shengët me hongë shapidhën. Ka, ki, ka, ki, po. Ta më dhëm koka mërë, por si ka mundësi ma ja qif sharëp më dhëm kjo koka mërë, por. O është na rrujt kaj me këtë tjetër e pëqime mërë, por. Bash kaj na u rrujt. Ah. Hi baby. Hi baby. A falësh ti thot njoni. Ja nuk falem. Ose për ne që kjo e heka follower. S'kam që tu famous s'e pranojnë live-in, ja u qiva rëp. Pranoje se ta hoqa. Pranoje, e te hoqa. Qifsha rëp mbja, vëllë kurva është follower, do isi u qiva rëp. Kurva TikToku. Si s'ka lënë si pjesë që duare? Si ka mundësi? Siguar zona ndalume, i qifsha me hy. Qa tha që kjo për jerë? Mos u mërzit, jo se më mërzit. Kështu e ka jeta plaku. Këta kola, qa kanë me ty këta kola? Ku ka pjell motra me pas gjë me mu, më po se më e bjau qi motra. Se di kush është ja. Hi brother, where are you from? Lithuania. Lithuania, Zdarova. Привет, как вы? Хорошо?